gjithçka për një trashë gëntar. Këtu nis historia jonë e shtrirë mes dy brigjeve, duke lundruar mbrapa në kohë, në një periudhë ku ngjarjet historike rridhin me një tjetër dinamizëm, ku vlerat morale të familjes dhe shoqërisë kishin një tjetër kuptim. Ishin vitet 20. Megjithëse kishte pak kohë që Shqipëria kishte fituar pavarësinë politikisht nga Turqia, fatet e shumë njerëzve lidheshin ngushtë me atë vend. Njësoj siç ndodhi dhe me Duleman Mcukun, i cili rreth vitit 1927 emigroi drejt Stambollit. Atëherë ai ishte një njerëz i zakonshëm, që emigrimin e shihte si një mundësi më të mirë për të rritur mirëqenien e familjes së tij. Secila është e veçanta që e bën atë pjesë të emisionit Njerëz të Humbur, këtë e rrëfen djali i tij, Qemal Mcuku. Kërkoj njerëz të afërt të mi që janë në Turqi. Vitin 1927, baba im është nisur për Turqi. Atje ka shpajtën në Turqi, ka punuar. Në vitin 29, është martuar. Gruaja ka qenë turkesh, ka qenë goce një pranare në Turqi. Dhe këtu kanë lindur 5 fëmijë, që thash. I pari Gjemili, i dyti Gjelil, i treti Alil, një ka qenë Fatime dhe një Dudejene. Thuhet se në Turqi ai njihej me emrin Abdullah Yakup Kazazi. Se përse mori këtë emër nuk dihet, ashtu siç ka mbetur i pasbuluar emri i vajzës turke me të cilën u dashurua dhe fal kësaj pati 5 fëmijë. Dukej se tashmë ai kishte thuajse gjithçka që dikush dëshiron në jetë. Një bashkëshorte, fëmijët, një shtëpi e një punë në qytetin e bukur që falte mira mundësi, në Stamboll. Edhe në Shqipëri ishte thuajse e njëjta gjë, por me një ndryshim, se familja Dulejmanit kishte një plan tjetër. Ai ka pas edhe një vllaj këtu. Vllaj që ishte këtu u vra. Ai edhe ngeli shtëpia poshtë. Si pas zakonit atë rekonaku ishte nuk rritet dot edhe vatani nuk rrihesh, nuk ngelesh. Atëherë u detyruan pa tjetër që dajat e ti, e këtë mundi, shkune dhe e morën nga Greqia. Mund të them që ardhje ti ka qenë aksidentale sepse ka qenë me të përmashtru se që i është ba. Në vitin 1937, a i vjen nga Turqia dhe në vitin 39 nuk ka rinë të kaloj të të mamë shkune në Turqi, për arsye sepse mbile shkupiri apo janë arsye të tjera që unë nuk mund t'i shpjegoj më mirë. Gjatë kohës që ndroj këtu, a i u martu me nanën time, ikën, dhe këtu lindët edhe 5.000 tjerë. Aty ku thuaj se ishte i vetëm, tani Dulejmani kishte jo një, por 10 trashëgimtarë. Vitet kalonin shpejt e bashkë me të rritej edhe mosha e fëmijëve. Fillimi i luftës së dytë botërore e preu mundësinë e Dulejmanit për të shkuar përsëri në Turqi. Kur fëmijët ishin të rritur mjaftueshëm, babai i tyre u tregon të vërtetën dhe njëkohësisht u mundëson kontaktet nëpërmjet letrave. Në vitin 1961, babai u nda nga jeta. Pas vitit 61, kemi hyrë këmby letra me djemë në Turqi dhe ata na pyqin për babajnë, ne i tregun që babai ka vdekur. Në vitin 1968, ne kemi shkëmbyr fotografime ta. Unë kam qohë fotografit, së bashku me dy vlezër dhe një modër, dhe ato në kanë sjetë fotografit e një një vla, që cili që e Gjelil, fotografit cili në kini dhe jësat. Gjelil Ercetini.
Në vitin 68, mas mores fotografive, kam shyt një letër në adresën Gjelil Ercetin, rruga Vërjok, lagja Osaren, Istanbul, Turki. Sepse në këtë lagje, qithë pun ne jemi morë komuniku me lezit deri në në vitin 68. Pas që kam shumë këtë letër, kjo letër më ka këthy. Kjo letër nuk djetë nëse ka shku në Turki, apo nuk ka shku në Turki. Vetëm ka ardhën, një sket e shkrujtun që këto nuk ndodhen me këtë vend banim. Dhe jam porositur që të më shkrujme. Pas edhe vetë isha në punë si shtetit. Nëse situatat një jetë do të ishin aq të thjeshta, ndoshta motivimi do të ishte më i zbehtë. Diku nga viti 1986, thuhet se dy nga djemtë e lindur në Turqi të Dulejmanit, Xhemil dhe Xhelil Ercetin, erdhën si turist në Shqipëri për të takuar vëllezrit e motrat shqiptar, por regjimi asaj kohe u ndaloi. Nëse thuhet se ka një fillim, patjetër që do të ketë edhe një fund. Nëse ndarja i përket shekullit të kaluar, bashkimi është lajmi i shumë pritur. Fundi i lumtur i dy vëllezërve që njëkohësisht kërkojnë njëri tjetrin si trashëgimtar të të njëjtit trup. Shpresoj shumë që të jenë gjallë ata. Nëse ato do të shohin fotografinë e Xhelilit digun e gjithë ti, të jenë sigurt që ato po i kërkojnë vllai vet. Po i kërkojnë vëllezërit e vet, po i kërkojnë gjallë vet. Nëse ato kanë dëshirë, e gjithë ti, që të futen në lidhje me vëllezërit që kanë në Shqipëri, e gjithë ti, unë e mirë pres, të më thënë që dhe është një diçka, një mall që fund funit unë jam tashmë shetret edhe nëse nuk ja arri edhe në varë mund të avullë.